dashur miq, përshëndetje. Her pas here, në jetën tonë neve përballemi sikurse me gjëra të bukura, po ashtu edhe me gjëra që nuk na pëlqejnë. Përballemi me sëmundje, me fatkeqësi, me vështirësi. Të gjithëve ju ndodhin këto gjëra. Ashtu sikurse u përballëm si shoqëri dhe vazhdojmë të përballemi me COVID-19, me koronavirusin. Çfarë ndodh? Pse Zoti neve na jep fatkeqësi? Pse neve na jep sëmundje? A kemi drejt të ankohemi te këto sëmundje që Zoti na ka dhënë? Të gjitha këto gjëra, dietarët islami kanë trajtuar gjëre gjatë. Në dritën e udhëzimeve që profeti Muhammed paqja dhe bekimi i Zotit qoftë mbi të, ne shikojmë që këto sëmundje dhe këto vështirësi dhe këto fatkeqësi që na vijnë në jetën tonë, mundet që në të vërtetë mos jenë të tilla. Mundet që të mbartin me vete shumë mesazhe pozitive, mundet që të na ndihmojnë neve që nesër të jetë më e mirë, e nesër në këtë botë apo e nesër në botën tjetër. Po gjithsesi Zoti krijon gjithmonë bukur. Dhe çdo gjë që ai krijon e krijon me një urtësi për të na përgatitur neve për të nesërmen, ose për të na falur gjunahet dhe gabimet që kemi bërë, ose për të na tërhequr vëmendjen për gjërat që nuk kemi duke i bërë mirë. Secili është urtësia e tij, ne duhet ta kërkojmë atë, por gjithsesi duhet të reflektojmë. Të reflektojmë se çfarë duhet ndryshojmë në jetën tonë. Dhe të shikojmë fatkeqësitë dhe vështirësitë dhe sëmundjet në këtë këndvështrim. Kurani ne na jep historinë e një heroi, të cilën Zoti e kishte sprovuar me sëmundje. Është profeti Ejupi alayhis salam. Sëmundja e Ejupit alayhis salam arriti një gradë të tillë saqë ndikoi zemrën e tij, aqsa filloi që të ndikonte gjuhën e tij. Pra kishte arritur rënd, plagët kishin arritur deri aty. Dhe në këtë moment Ejupi alayhis salam me sinqeritet të plot, na që u ndikua vendi i besimit që është zemra dhe vendi i përkujtimit të Zotit që është gjuha, i drejtohet Allahut pas një durimi shumë të madh prej vitesh. I thot Allahut: "Rabbi inni masani yadurru wa anta arhamur rahimin." Dhe Kurani ashtu na i shpjegon: "Idh nada rabbahu inni masani yadurru wa anta arhamur rahimin." Ai e thiri Zotin e tij dhe i tha: "O Zot, më kapi smundja, dhe ti je më i mëshirshmi i të mëshirshmëve." Pra vetëm një moment të tillë kur vështirësitë ishin bërë të paduruara, profeti Ejupi alayhis salam i lutet Allahut. Ky është këndvështrimi që Kurani na mëson neve se si të shikojmë ngjarjet. Ky është këndvështrimi që profeti na mëson neve se si të shikojmë ngjarjet. Pra të shikojmë se çfarë duhet ndryshojmë në jetën tonë, sepse vështirësitë që na vijnë neve na japin mësime pafund. Mirë, po të shikojmë gjendjen tonë, neve mund të jemi shumë të smurë se sa sëmundjet që neve shikojmë. Për shembull, ka sëmundje që ndikojnë jetën e kësaj bote, siç janë këto që përmendëm, por ka dhe sëmundje që ndikojnë jetën e botës tjetër, cilat janë më të rënda, janë më të vështira. Edhe për ato, njeriu duhet i lutet Zotit shumë me ngashërim. Të mos njohësh Zotin, të futesh në gjërat që ai ka ndaluar, të mos bësh detyrime. Të gjitha këto janë sëmundje më të mëdha. Dhe sëmundjet e Ejupit alayhis salam mundet që të dëmtonin jetën e kësaj bote, nësa sëmundjet që neve mund të kemi prej dyshimeve që na vijnë në besimin tonë, prej dyshimeve që na vijnë në mendjen tonë, prej gabimeve që bëjmë, prej mëkateve që kryejmë, prej neglizhencave që neve bëjmë, këto mundet që të kërcënojnë jetën e botës tjetër. Pra po të kthehemi dhe të shikojmë trupin tonë, po të shikojmë veten tonë, po të shikojmë mendjen tonë, se çfarë ka ndikuar, duhet që të jemi të kujdesshëm sepse në çdo mëkat, në çdo gabim që njeriu bën, mund të ketë një rrugë që njeriu mund ta çojë në mohim atë. Si mund ta çojë në mohim çdo mëkat dhe çdo gabim që njeriu bën? Zoti ka dhënë disa urdhra, dhe në momentin që ne nuk i kryejmë ato urdhrat, natyrisht që e dimë që do përballemi me gjykimin e tij. Mirë, po kemi të rëndë që të përballemi me këtë gjykim. Po si do të përballemi me gjykimin atje ku nuk fshihet asgjë? Dhe kjo lind si një dëshirë shumë e fortë se mos kishte gjykim. Dhe neve mohojmë pasaj botën tjetër, mohojmë ahiretin. Ose nga ana tjetër, për shembull, kur kryejmë një gabim, kur kryejmë një mëkat, kur njeriu bën padrejtësi, kur bën zullum, apo çfarë do lloj mëkati, atëherë ai e di që është i vëzhguar. Dhe njeriu ka turp kur bën gjëra të këqija. Mirë, po ai e di që engjëjt gjenden kudo. Dhe do të kishte dëshirë që mos tishin, mos ta shikonin atë. Dhe në një moment dobësie të tij, ai do të shikojë që të gjejë arsyetim për të vërtetuar që engjëjt nuk ekzistojnë, dhe kështu kjo mund të ta çojë atë në mohim të engjëjve, dhe kështu mundet që të dalë nga besimi. Pra nëse këto dyshime, këto gabime, këto mëkate që njeriu bën, nëse nuk i fshihet ato me istighfar, me falje, me pendes, atëherë ato mundet që të kthehen nga një gabim i vogël, mund të kthehen në një shkatërim të madh për njeriu që mund të shkatërrojnë atë botën tjetër. Nga ana tjetër, njeriu nuk ka drejtë që të ankohet për fatkeqësitë që Zoti i ka dhënë, sepse e para, sepse Zoti është i Zoti mallit, është ai që na ka krijuar, është ai që na ka sjell, dhe nuk mundi kërkojmë atij neve llogari që pse e bën këtë dhe pse e bën atë. Ai bën çfarë të doj, sepse gjithçka është e tij. Pavarësisht se ai ka vendosur që çdo gjë e ka me mëshirë, dhe çdo vendim të tij, dhe çdo veprimtari e tij është e bazuar te mëshira, ndonjëherë neve e kuptojmë, ndonjëherë nuk e kapim atë, sepse ne i duam të gjitha gjërat të gatshme. E dyta, nuk kemi drejtë sepse
jeta duke pasur në vështirësi edhe në fatkeqësi ajo forcohet. Ajo shkon dhe jep synimin e vërtetë. Një jetë e mbyllur, një jetë në krahat e rehatisë nuk të çon tek ekzistenca, të çon më shumë drejt hiqit. Dhe jeta kuptimin e vetë e jep vetëm kur ka lëvizje, kur ka zhvillim. Nga ana tjetër, neve kuptojmë nga hadithet e profetit Muhammed, paqja dhe bekimi i Zotit qofshin mbi të, që shumë prej këtyre fatkeqësive, edhe vështirësive dhe sëmundjeve që na vijnë, ato janë lajm gjunaje tona. Lajm gjunaje që neve kemi kryer dhe na bëjnë neve më të pastër dhe na bëjnë neve më të mirë, dhe na bëjnë neve që të reflektojmë. Për shembull, thot profeti Muhammed, paqja dhe bekimi i Allahut qofshin mbi të, kur njeriu dridhet nga ethet, atëherë ati i bin gjunahe në tokë ashtu sikur se i bin një peme të pjekur frutat e saj. Pra në këtë formë, Allahu na pastron neve nëpërmjet fatkeqësive dhe vështirësive që na jep. Por nga ana tjetër na përgatit për sfidat e të ardhmes, që ta jetojmë jetën më plot, që ta jetojmë jetën më me kuptim. Nga ana tjetër, Allahu na ka bërë, le të themi, si një fabrikë falënderimi dhe durimi, duke futur në punë një sër funksionesh tona, duke u falur, duke agjëruar, duke bërë vepra të mira, duke ndihmuar njerëzit, edhe duke bërë çdo lloj vepre të mirë, neve shprehim mirënjohje ndaj Zotit, shprehim falënderimin për gjërat që na ka dhënë Zoti. Por nga ana tjetër, fatkeqësitë, vështirësitë, sfidat që na vijnë, neve na vënë në funksion aspektin e durimit. Dhe ashtu sikur se profeti Muhammed, paqja dhe bekimi i Zotit qofshin mbi të, durimi thotë është gjysma e besimit. Një vend tjetër thotë falënderimi është gjysma e besimit. Pra durimi dhe falënderimi në një farë mënyrë formojnë dhe konsolidojnë besimin e plot të një njeriu dhe në këtë formë edhe fatkeqësitë kanë një rol të tillë për ta bërë jetën më të fortë, për ta bërë jetën më të mirë dhe japin mundësinë që njeriu të reflektojë që të bëhet njeriu i mirë. Lum ai që e kupton këtë mesazh dhe lum ai që i përgjigjet Zotit pozitivisht dhe vazhdon me durim dhe me mirënjohje përballë sfidave dhe vështirësive dhe të gjithë provave që Zoti na ka dhënë.